Kemi mri në Turqi, ashtu Turqia, Turqi më re. Ska dertë. Kemi ardhë në Izmir, ose më sakt në Kushadasi, në Liberty Kushadasi Hotel. Edhe kemi me u të regu pak a shumë eksperiencën me Eurokohën edhe këtë hotel super fantastik. Hajde hynë në mbrenda. Një eksperiencë privilegjuar pushimi e shoqëruar me pamje panoramike breslënse për çdo moment ju mirëprat në Liberty Hotel. Gjatë qëndrimit në dhomat moderne e të dizajnuara me stil breslënës, ju mund shijoni pamjen dhe do t'jetoni çdo moment të pushimeve tuaja në rehati fantastike. S'ki qka thuve, ala zgate. I nxet koka. Ju do ta filloni ditën tuaj duke parë lindjen e diellit, duke pasuruar atë me komoditetin që ofron hoteli dhe do keni kujtime të këndshme në atmosferën unike në Liberty. Mëngjesin njerës, sot është dita e dytë e qëndrimit tonë këtu në Kushadasi. Për ndryshe, do ta shohim një mrekulli të papame. Mbi 101 metra katror një hotel, mbi 400 dhoma, 4 kategori të dhomave. Ushqim 24 orë, kështu që veç ha jeni që vini, për me hunger nuk e keni problem. E dyta, krejt kjo hapsirë që po e shini këtu, janë dhomat super luksoze të Kushadasit, Liberty, është hoteli i cili tashmë përna shëqëran neve me najtë edhe përna banë mundi shumë mirë. Jemi këtu në inspektimin e një prej dhomave luksoze, e që kjo është dhomë familjare. I përmbush të gjitha kushtet për pushime, për një familje qoftë një qift, apo një familje katërantarëshe, kjo është hapësira që ju shëqëran edhe ju bën me eshi ju pushimin sa ma shumë. Thjesht mu nuk po ndilët jashtë ma, po du me ne qëtu. Abut, apo të pëllqe? Ekstrem shumë e mirë. Hajde këshore balkonin, hajde. Nga këtu ju mund të shini super pamje fantastike të Bregdetit, por edhe të Kushadasit, e që është një prej vendeve më, prej pikave më kryesore turistike këtë vetë. Përderisa i pom pamjet të brendshme të Liberty Kushadasi Hotel, sot do t'i shohim edhe disa hotelet të tjera, e të cilat janë Lebleu Hotel, Infinity by Elken Kushadasi, Kurmar Deluxe Hotel, Ramada Hotel & Suite, Ramada Resort Kushadasi, Tucson Beach Resort, por, para se me shku, une këtu të minibari gjithmonë me butrintin e marim ka një pije, freskohemi edhe shkojmë, por, të ndodhë që ndë njëherë të servohet edhe në mënyra të ndryshme. Wow! Thank you! Pra, vetëm në Liberty Kushadasi. Për me bo ma interesant hypa për miqit guri. Jo veç pse nuk është interesant vendi, po unë mu do kështë ma interesant. Juftoj me po një pamje fantastike të Lebleu Hotel, që është jashtëzakonisht i madh, edhe ju ofron një pamje krejt të papar deri më tani. Te Lebleu Hotel, për sidomos për adhurues e ushqimit detar, këtu është vendi, për ndryshe, ka një qasje direkt me plajin, ka qadra edhe në këtë pjesë, po edhe në atë pjesën anë. Që kjo, që këtu anë është, me sungjerat kaltër, është fantastike. Lejoni me zbritu në qëtu prej shvejt. Opa! Hajde!
vlen me u theksu që të gjitha plazhet në Turqi, sidomos këto që po i vizitojmë tani, të gjitha janë të pajisura me ndihmë të shpejtë, me zyre për kontrola, konsulta mjekësore, edhe gjithçka tjetër. Sidomos plazhet janë të pajisura edhe me lifeguard. Ata që pështojnë kur s'din me notu. Obut, jena te Infinity Hotel. Infinity është një resort superior, është shumë i madhë, ka një kvadratur shumë të madhe, kështu që për udhëtarët është shumë e thjeshtë, për me i bo shëtitjet, thjesht me bagi, peshiojmë do pamje. Tucson Beach Resort është destinacioni i fundit për ditën e sotme, tash po hyjmë brenda, po i shohim disa pamje fantastike, qysh janë kushtet, çka ofrojnë këta për pushuesin, edhe ju e dini ku mundeni me bo rezervimin nëse ju pëlqen. Eurokoha. Tucson ofron shërbime ultra all inclusive për të krejt pushues. Siç po e shihni ka pamje bregdetin, pashtu ka pishin të jashtme, të brendshme, jacuzzi, hamam, spa, edhe ushqim pa limit. Unë po shkoj drejt plazhit. Uji shumë i pastër, po edhe shumë i ngrohtë. Sezona e verës ka fillu edhe krejt çka duheni me bë, është veç me rezervu pushimin tuaj edhe me u kënaqur këtë ambient fantastik që po e ka Tucson, pamja edhe bregdeti shumë i mirë. Butrem, mos e zgat, hajde. Hajde. Nuk është Bali në Indonezi, por është Pine Bay në Kushadasi në Turqi. Një pishinë e brendshme me frymë aziatike, shumë e bukur, ujë i ngrohtë, mjaftueshëm hapësirë, por nuk është kjo e vetmja, sepse ka jacuzzi, spa, fitness, me koncept ultra all inclusive në Pine Bay Hotel i mund të vini qoftë vetë i dyti, qoftë vetë, por të shijoni pamje fantastike të cilat janë vetëm në Pine Bay Hotel. Me këtë pamje mbreslënse që e jep nga Pine Bay Hotel, ju mund të shihoni perëndimin po edhe lindjen e diellit. Edhe sigurisht në Raklit që thojnë, me pa pamje të tilla s'ka të pagun. Shihoni. Përshëndetje njerëz, është dita e tretë dhe ne kemi ardhur për me pa një super hotel luksos i cili po hapet në këtë sezon në Dedim. Është Enda Hotel, edhe po e shohim që ka ende punime, por janë duke punuar intensivisht për ta bërë hapjen zyrtare për këtë sezon. Edhe është një prej hoteleve më të mëdha në Turqi, por shumë luksos. Ka një pamje magjepse të bregdetit dhe ne do shohim dhe ne të shkojmë ta shohim. Hajde ne. Po pra, edhe këto janë banjet. Tualeti, dy, që me pas mundësin edhe burri, edhe gruja me kry punt. Një tush kabin, një tualet, edhe garderoba. Sigurisht gjanët tuaja do t'jenë shumë të sigurta për mes kasafortës, së sigurimeve, edhe një diçka. Nuk keni nevoj me marrë peshkirave, e keni edhe brushën këtu. Keni pastën, që ka tjetër një krahën,
Okej, tjetër që paska. Okej, doreza, pishkiri për sy, një gotë. Shampon për duar, body lotion, edhe pas kemi këtu për roje. Edhe që ka tjetër. Peni, tosteri flakve, nuk e di që ka duhet tjetër me pas. Ha! Body scrub. Tona, bra, tona. Veç a i ki këtu, edhe u kri. Mirë mëngjesi miq, jemi në ditën e 4 të inspektimit të hoteleve. E sot kemi ardhë në Paloma Pash Hotel. Edhe unë këtu po jam e një ambient që realisht tirët garden të Paloma Pasha. Edhe këtu mund të pushuesit, mund të hajnë ushqim, mund të pinë kafe. Hajde but, hajde. E shohim disa pamje të bukura edhe të pishinës e jashtme, në të cilën kanë qasje të rriturit, por edhe fëmijët. Pjesa e fëmijëve gjendet në maton, ndërkohë që këtu të gjithë ata të cilët zgjedhin Paloma Pashën kanë qasje direkte në këtë pishinë super luksoze, e cila po mban edhe ujë të ngrohtë. Është 1.40 metra e thellë. Ndërkohë Paloma Pasha ka qasje me bregdetin me njëherë nga dhomat e hotelit direkt në plazh. Edhe kushtues kanë dy opsione, ose pishinën e jashtme, por edhe plazhin. Sigurisht është një hotel me 5 yje, ka kategori të ndryshme të dhomave, familjare, standarde, suita, premium, deluxe, kreç ka janë këtu. Por edhe tek pjesa ushqimit sigurisht është ultra all inclusive, duke bërë të ditur që në këto paketa ultra all inclusive të gjithë mund të shërbejnë 24 orë. Për me i marë informacionet e dura, cakta, në korale, të drejt për drejt nga kjo storja, unë afër me e kam Pranvera Bojniku nga Eurokoha. Pranver, që shje? Për shëndetje, shëndre, si e? Me kalëzu që për knaqëm, më s'po në marë në lakmi. Nuk për me kalëzu shumë që për knaqëm. Okej, është dita e 4 të dhe kemi po shumë hotelit bukra, që sigurisht për mes Eurokohës munden të gjithë ashtë bashkadetarë, të ata që janë të interesuar bëjmë pushime këtu, me i bo vetëm për mes Eurokohës. Cila është risia kryesore këtë vit? E reja këtë vit është që Kushadasi është një destinacion i ri për pushimet për këtë vit. Kushadasi ofron hotele për familje dhe për të rritur. Plazhat i koha kryesish me rër, hotele ofron shërbimet all inclusive, ultra all inclusive dhe hotelet jënë përshtashme për çdo buxhet. Po, çka më ka bo përshtypja është që të gjitha hotelet i edhe pse i kam paketat ultra all inclusive, kam pas qasje të drejt për drejta në spa, në fitness, në pishinat të brendshme, po edhe ushqim pëthuj se 24 orë. Po, të gjitha hotelet kanë, dhe më thonë, këtë qasje, përveç disa masajja që nuk përfshije në asë një hotel, që janë po me pagesa, kësa tjera të gjitha janë përfshime në paket. Po, fluturimet me Eurokohën mund të rezervohen në zyrët tuaja apo për mes rrjeteve sociale cilat janë regullat? Po, të gjithë ata që janë të interesuar, iftojmë të na vizitojnë në zyrët tona dhe stafi në profesional dojë ndimoj në zgjedhjen e tyre. Ose mund të na shkruajnë në rrjetet sociale, në Instagram, ose Facebook, Viber, në numrat 038-220-220 dhe ju ndihmoj me qatë që ata kanë dëshirë në cilindar resort. Besoj që stafi e kemi po dje një super resort që jo vetëm për familjare shëshri, po sidomos edhe për qifte. Ishtë do me thonë fantastik. A ka shumë që shtu hotelit buka? Se... Gjitha hotelit e kam veçantine vetë. Vashtësht, disa janë matë përshtachëm për familje, për fmi, familje me fmi, disa për tri. Po gjitha e kam veçantine vetë. Po. Pranver edhe mbrëmjet, zakonisht në këto hapsira ju kushtojnë kogja vëmendje, ka aktivitetet të shumëta që realizohen që mës me u bo pushimet monotone. A i kanë edhe këto të gjitha hotelit? Po, gjitha hotelit edhe ajme. Tre yje, dhe më thonë, kujdeset që pushuesit mës mërziten për ato 6-7 ditë sa i kalojnë në hotel. Po. Edhe vlen me ju theksu që mës merë një peshkira, shampuna, shampuna, se kritike një këtë. Mëse ngarkoj një koferen. Po, merë një veç rova, për me bërë të mirati. Sa ma të leta.
Këto pamje panoramike mujna mi spa vetëm përmes Eurokoës, dhe ky është lokacioni letemi ekskluziv që Eurokoa e sill këtë vit në paketën e pushimeve, që është Kushadasi. Pse Kushadasi pranë? Vlen të thëgë që fluturimet nga ky vit janë direkt në Izmir dhe që e bën më të lehtë, domethënë çasje në këtë region. Kushadasi ka plazha shumë të mira. Po edhe hotelet janë qyshe ceka majerët shumë kualitative, o, dhe më thonë janë të përshtashme për çdo bugjet. Po, ndërko për diri sa pushuesit komendohen për cilin hotel, unë edhe pranvera po shëtisim, po ishojmë edhe dopamje tjera, edhe ne, po besoj tashme jemi në studio duke folja edhe më tepër në detaje zbashku me pranvera. Po, vlenë cega që kjo hoteli që unë dhe shëndriti jemi tash është Paloma Pasha. Për gjithë ata që ju intereson, munden me na kontaktu, munden me i po pamjet në vazhdim. Dhe jo vetëm Paloma Pasha, Richmond, Kuramar, Liberty, ETJ, plot hotele, miq. Pamjet.